nderuar, mirëmbrëma dhe mirë se vini në Jeta në Kosovë. Shumë prej nesh, ditën e sotme do të mund ta kemi kaluar duke dhënë apo pranu lule për 8 mars. Mirë po, duke ditë që vetëm 16% e krejt pronave në Kosovë është në pronësit grave, duhet me pranu që lulet nuk mjaftojnë. Grave duhet ju takoj prona, së paku gjysma e pronës, e jo vetëm urimet, e përshëndetjet, lulet edhe deklaratat në letër që të drejtat qenë kanë të barabarta. Pse po bëhen ligjet mira e në fund nuk po zbatohen? Si është rasti me ligjin e trashëgimisë së pronave për gratë? Çfarë janë përvojat e grave që ndahen prej burrave dhe tentojnë me marrë gjysmën e pasurisë së përbashkët që ju takon me ligj? Çfarë mund të bëjnë donatorët e fuqishëm e çka mund të bëjë Ministria e Drejtësisë për të siguruar që gratë fillojnë me i marrë pronat edhe në praktik, jo vetëm teori. Për të diskutuar lidhur me këtë temë me mua në studio janë Abelar Tahiri, Ministri i Drejtësisë, Greg Delavi, ambasador i Shtetit Bashkuara të Amerikës, Arieta Gashi, ekonomiste, Anisa Ismali, aktore. Mirë se keni ardhë, po ja nisi me juve, zotni ministër, sepse i keni 3 ligje që me cilat jeni të mundu me ndru qasje ndaj trashëgimisë. Jënë projekt ligji për trashëgimin, ai për noterin, projekt ligji për procedurën jo kontestimore, kallëzom cili është qëllimi që të trijave, çka kena me po ndryshe nëse çdo kalojnë në parlament. Çështja e trashëgimisë në Kosovë është rregulluar prej vitit 2005 me listë veçantë. Pra në vitin 2005 Kosova ka miratuar ligjin për trashëgimi. Pastaj tashmë është pare e ullës, në fakt para se të mëronë unë ministër, Ministria e Drejtësisë, së bashku me në këtë rast ambasadën amerikane, ekspert që janë angazhuar nga ambasadën amerikane, kanë bërë një punë të jashtëzakonshme në hartimin e këtyre 3 projekt ligje, pra projekt ligje për noterim, projekt ligje për procedurën jo kontestimore dhe projekt ligje për trashëgimi. Unë konsideroj që këto projekt ligje i adresojnë të gjitha të metat të ligjit pra për trashëgimi që ishte miratuar në vitin 2005. Nuk mund të them që ky ligj që është aktual në fuqi është diskriminues, mirë po ka shumë bëshllëqe mbi të cilat shumë keq përdorues i kanë shfrytzuar këto bëshllëqe dhe i kanë privu në këtë rast në masë të madhe gratë pas divorceve që të gëzojnë drejtën e tyre në trashëgimi pra. Dhe unë konsideroj që këto projekt ligje vërtet arrin me gjatë emisionit do t'i shtellojmë edhe çështje konkrete të tyre, arrin me avancu drejtën e gruas në Republikën e Kosovës. Unë duhet përmirësu vetëm 2 çështje. Në bazë të statistikave tona deri në vitin 2015, vetëm 18% e grave në Republikën e Kosovës kanë pas pronë në emër të tyre. Dhe për këtyre 18% janë vetëm 3.8% që kanë trashëguar pronë nga familja e tyre. Nga viti 2015 deri në vitin 2017 e kemi një trend të rritjes, pra nga 18% shkon në 20% numri i grave që kanë pronë tyre në emër të vetin dhe në kuadër të kësaj përqindje pra janë vetëm 7.8% të grave që kanë poseduar, që kanë trashëguar pronë nga familjet. Ky është një numër shumë i vogël, lesh shumë për të dëshiruar, mirë po shpresoj që vitet e ardhshme në 8 marsin e ardhshëm kur do të na ftojsh ti të arrisim ndjeshëm këtë shifër dhe vërtet ndoshta pak edhe traditat tona kulturore bin pak a shumë ndesh me normat e kohës sodit, të cilat e trajtojnë gruan me dignitet. E përmenet 8 marsin e ardhshëm e ma qite me njëherë mundësin me kërku me njëherë me që rekomandimet që i kemi bo ne si birnë në ligjin që po i qoni parlament me i marë parasysh. Po du me ju pyet pse paraarsi juj, në fakt, deri tash që ka qenë, i ka qu këto ligjin në parlament, po kanë met ka shumë zbrasti. Rasti kryesor që na paraqet këtu zbrasti është rasti Shyret e Berishës, për shkak se edhe ligjin nuk është përmirësu që rastet si ajo në të ardhmen me mujt me mos me pas njëjtën përvojë. Thjesht, ne kemi rekomandu që drejta e përfasimit me ju njoft edhe bashkëshortit pasjetues në rastin kur pasuria është në emër të vjehrit e në ndërkohë vdes burri. Me mujt me trashëgua edhe fëmijët, jo veç fëmijët, po edhe gruaja. Pikërisht. Që kjo nuk është ti.
Në Republikën e Kosovës, në Republikën e Kosovës aktualisht janë 30% të pronave të cilët janë në emër të atyre që tashmë kanë ndruar jetë. Dhe si rezultat, 30% e pronave janë statistika të sigurta që po flas, është një problem i madh i Republikës së Kosovës që nuk është çështje thjesht e një ligji, që ne do të mund ta rregullojmë me një ligj. Padyshim, tashmë jemi në lexim, kjo pako e ligjeve është dërguar nga unë në Kuvendin e Kosovës, ka kaluar në leximin e parë, i falenderoj shumë deputetët për mbështetjen dhe unë konsideroj që tash jemi në fazën e leximit e shqyrtimit tyre nëpër komisionet parlamentare dhe unë konsideroj që ne të paktën e kemi vullnetin, unë si Ministri i Drejtësisë, të gjitha propozimet që vijnë, të cilat kanë të bëjnë me avancimin e gruas, pozitën e gruas rreth trashëgimisë, padyshim që do t'i përfshijmë. Që ta kemi shti që rast që me marë pronën edhe gruaja jo veç fëmijët rast të vdekjes së burrit. Gjithsesi unë thash, është një problem i madh në Republikën tonë që ende 30% e pronave janë në emër të atyre që tashmë kanë ndruar jetë dhe kjo paraqet pastaj një problem të madh, se nga kush do trashëgoj ai. Mirë, për me shku edhe diçka tjetër, është parapat që me u majt një seancë informuese për palë që dojnë me heq dorë nga trashëgimia. Problemin e dytë më të madh e kemi që motrat po qohen te noteri edhe po kërkohet që mi u fal prona vllaznive. Kjo nuk onal me ligjin e ri, nuk onal, keni mujt me e shty idenë që mas pari me dal prona te gratë, e mandej me pas mundësi me fal. Ne nuk mund t'ja mohojmë drejtën askujt, do të thonë trashëgoj ose mos trashëgoj. Do të thonë kjo çështje është konstatuar edhe nga ekspertët që nuk mund që mbas vdekjes me njerë ti kaloj prona të gjithë anëtarët familjes, mirë po, sepse kjo është çështje që edhe ligji për procedurën jo kontestimore e qartëson qartë tashmë se ato procedura në momentin ku do të bëhen seanca informuese nga noteri rreth trashëgimisë, qoftë në rastin e tërheqjes tyre nga trashëgimia, në momentin ku noteri sheh që personi në fjalë është nën presion, ai është i detyruar që mos ta vazhdoj procedurën trashëgimore, mirë po ta lajmëroj prokurorin e rastit. Unë tash edhe për punën e monitoruesve të noterëve, Ministria e Drejtësisë dhe unë kam marrë një iniciativë për hartimin, për themelimin e një zyre për mbikëqyrjen e profesioneve të lira, këtë rast për mbikëqyrjen e punës së noterëve. Du ta them, du të jem qartë që prej momentit, në 2008 është miratu ligji për noter, në 2012 kanë filluar punën në noteret e parë dhe procedura trashëgimisë sot është jashtëzakonisht shumë është thjeshtësuar dhe sot një qytetar i Republikës Kosovës në procedurë jo kontestimore pa flas për 48 orë mund ta kryej procesin e trashëgimisë. Përderisa son të kaluamën, është bë me vite të tëra. Po, për maneverzime, më fal që po them, po. Çdo rrethon, ja ke lehtësu burrave me marr pronën. Dikush mundet me përkthy çështu. Ja ke lehtësu. Jo, në asnjë rrethon nuk i kemi lehtësu. Ky përkundrazi është një avancim që gruaja ta trashëgoj atë që i takon qoftë pas divorcit, qoftë pas vdekjes burrit. Por duhet ta them edhe një fakt, mos flas shumë pjesën e fortë, ju kërkoj ndjes panelistëve. Me ligjin aktual për trashëgimi, bashkëjetesa, domethënë, ose martesa të pakurorzuara, që nuk janë të pakta në Republikën e Kosovës, kanë qenë në 10 vite bashkëjetesë familjare të pakurorzuar, atëherë kur gruaja ka pas drejt ta kërkoj pronën, domethënë të kërkoj hisën e vet në atë pronësi, në atë trashëgimi. Ndërsa me ligjin aktual që ne kemi propozuar, e kemi zbrit në 5 vjet këtë. Dhe unë konsideroj që është një avancim, domethënë rreth në Evropë bashkëjetesa është e barabartë me martesë. Pse si kibosi në Evropë? Si bashkëjetesi martesë? Po në fakt ajo është, kjo është ajo që e bën pothuajse të barabartë çështjen e bashkëjetesës dhe çështjen e një kurore ose formalizimit martesë. Faleminderit. Zotni Dellavi, na sot po folim për çështje të trashëgimisë pronësore. Mu pak, si pyetje e parë, po vjen rënd që të huj duhet mi pyet për trashëgimin e pronës tonë. A u desht Amerika me ardhë edhe që çështje me na ndreq neve, se s'mujtëm vetë me ndreq, edhe ka njerë që pysin për juve, në Amerikën i na mbështet për bombardim, në Amerikën mbështetëm për demarkacion, tash po duka dhe trashëgimin. Pse keni vendosur zyrja juj me shty që çështje? The inheritance issue, you mean? Several reasons. First of all, we support Kosovo, and we know that Kosovo only really succeeds when everyone in Kosovo participates in the economy and society.
You know, I often say you're not going to win too many football games if half your players are sitting on the bench. And that's kind of the situation that we're trying to avoid for women in Kosovo. I mean, for us, this is an issue of justice. It's an issue of family. It's an issue of fairness. And it's an issue of economy. It's extraordinarily important for Kosovo's future that Kosovo's women be able to participate in the economy on the same basis as men. And if you can't inherit, or you're having trouble inherit property from your parents, or you have trouble registering property at the municipal property office, you cannot participate fully in Kosovo's economy. And you've invested a lot of money in courts, the biggest donor in Kosovo. What would you say today, in 19 years of investment, is the result of that investment? Do you see it in real life? We see it in real life. In the whole rule of law sector, we commit about $8 million a year, and this covers a variety of things. It covers the criminal procedure code that we're working on with the Minister of Justice. It covers training of judges and prosecutors, police. It covers a lot of different issues, and yes, we do see some results. I often say I'm not satisfied with the level of results, but I think the trend is positive. We are, you know, just last week we launched we helped the Ministry of Justice launch a new sentencing guideline program so that people who are convicted of this, different people who are convicted of the same crime and being tried by different judges would face similar penalties. So there are a lot of things going on that we've supported. Tell me, how have women who have a problem with inheritance benefited from your programs? Have you seen that result in real life? We've seen results, but the numbers are still kind of low. I mean, we spend about $2.5 million a year on this whole range of issues on inheritance and property rights program, and we have seen the number of women who inherit has risen tenfold, but that's still only to 3%. Very low number, but it's better than 0.3%, which is what it was before. We're seeing understanding. We do a lot of public awareness campaigns about this. You've probably seen our billboards around town and our public service announcements on television. The understanding of women's property rights has risen to 50%, 51% we know from surveys. So we are seeing real results. Is everything great? Not yet, but we're going to keep working on this issue. Which part of institution would you criticize? Since we've seen you regarding very big national issues, you are not short of criticizing our institutions. Could you be honest with us and really point out today which institutions do not impress you on this, or are just not delivering on this field? On the property rights field, actually, you know, diplomats tend to criticize in private and praise in public. We want you to do it for women, for 8th of March, to do it in public. Well, no, my goal is to make things better. You know, I think on this set of issues, we've been extremely pleased with the way we've been working with the current government, with the former government. We participated. Local level? Getting there, we're getting there, but we participated in national strategy development, which had 140 people that were government, that was civil society, on developing the national strategy. The government has now executed 54% of the recommendations in this national strategy. It's, believe it or not, ahead of schedule. That doesn't happen enough here. Okay. So, you know, we're making progress. Ju kërkoj falje që për 8 mars, si lash grave me fol mas pari, po burrave, po më rëndësi është që kemi marrë në panel burrat në pushtet, që kanë pushtet me ndru gjana për gra, përse ato dashta me ndigju mas pari. Që kanë me thonë? Po luftojmë për drejta tona, kështu që s'ka nevojë me na dhon përparësi, funi na vetëm dalim edhe flasim. Barabarta. Faleminderit që keni ardhur, Arjeta, kallëzom para se më ka thënë që të ka ndodhur kush je, çka ki punu për me të njohur publiku, masi s'ke dalë në televizor përpara shumë shpesh. Jam ekonomiste, po mendoj kam ndjekur studimet master në Kosovë. Njëkohësisht kam fituar një bursë vitin e kaluar me një MBA në Londër, cilën jam të ndjek tash. Me krenari e them që jam vullnetare e një vajzës e një kampionet notit në Down syndrome. Ajo është kampione evropiane Medina Surdulli. Për mos me zgjatë shumë kam punu në për projekte të ndryshëm për gjithë përfshirje, për drejtat e grave, për
për të ndryshme cilat unë kam kalu gjatë kësaj periudhe sa kam qenë në këtë proces gjyqësor. Ki punu projekte tjerëve, Këshillit Evropian, edhe vetë mas ne të ka ro rasti me i realizu drejtat e tuja mas shkurorëzimit, drejtat e pronësore. Çka ka qenë përvoja jote mas shkurorëzimit? Mu më duhet pak jeta me cek edhe çështjen e shkurorëzimit, se aty ka shku procesi shumë shpejt edhe na fat rekord. Po më nej kur ka çështjat e divorci, janë 3 pika në ato seanca që manë, është divorci apo shkurorëzimi, kujdestaria e fëmijët edhe alimentacioni. Në seancën e parë kur shkum, kjo kaloj shumë lehtë, po mendoj 2 pikat e para kalon shumë lehtë. Sepse jeni pajtu për divorc. Jemi pajtu mu divorcu, jemi pajtu shumë lehtë për me marrë kujdestarin unë natyrisht, si krejt nana po të fëmijët që ishte edhe 2 vjeç në atë kohë. Djali? Po djalë është, dhe 2 vjeç një djalë i mrekullueshëm, i cili më mbështet edhe më shumë So shtyn. bashkë e zakonshme mos mu shty prindërit për kush me marrë fëmin, po vazhdo. Jo, nuk është, që ata do të thonë 2 pikat e para shkon shumë mirë. E treta ishte E treta prona? aty te alimentacioni. Aty si te prekët e parët me një herë fillojnë reagimet edhe gjatë seancës, avokati Azren Hoxha, cilin du me ja përmen emrin vazhdimisht, sepse kum pas një përvojë tepër të keqe me ta, i kërkoj gjykatësit Sogojeva ka qenë atë kohë me shkrujt që këtë alimentacion vlerë prej 130 eurove, mu detyruan me i shpenzu për fëmijën, që është diçka, si që qujtë edhe gjykatësit zote Sogojeva, që jetu kërku diçka dhe po t'inglon sikur amater. Kontratën e punës e kërkan gjykatësit të dëve, për me pa me siguri sa me nda vlerën e tjera. Kontrata në start ishte falco, sepse unë e kisha kontratën e ishburit tem në shpesëm ma herët. I cili e merë ke qëfar rogë? Nuk e di sakt, një rogë rreth 700 euro po nduko, ndërsa e pruni aty me 500 euro. Unë e këtu këm pas punë edhe me punëdhënësin e ti, po du mi kry njerë këtë procesin që është për mu shumë i rëndësishëm, as ne mu këty edhe të ato dvoglat. Faza par shkoj. Par u kry, në Alimentacioni u pajtu për 130 euro. me nëzë, Që s'bën me harxhuti për veti, për fëmin, vazhdo. edhe ato 130 euro e dimë në Kosovë që unë është me ba, po isha në rregull është me përfundu gjithë shka. Treta. Çka kërkojshe ti? Çka kërkojshe ti? Niveli tretë i gjyqësisë pastaj. Niveli tjetër i gjyqësisë ka qenë prona jam. Investimet që unë i kum batu. Kum kërku vetëm mu që kam ka taku. Çka të ka taku sipas teje? Gjatë 10 vite martesë, kam investu shumë, kam punu gjithë kohën, kam punu thash në për projekte të ndryshme nuk jem dalë asnjë herë, jem kujdes maksimalisht për fëmijë, jem ka nanë shumë e mirë. Edhe çfarë prone keni pas ju gjatë kohës? Pas kësaj kohe, pas një periudhe sa kom jetu bashkësie, kemi ble një banesë, edhe kemi jetu 3 vjetë në atë banesë. Kur u ble banesa ka qenë nemën të zbashkëshortit tim. Si jem nda, do me thonë konë kur jem nda, kur u kry procesi i divorcit, ajo banesë ka kalu nemën të nanës të zbashkëshortit. Me noter që i përmeni ministri, noteri, pa prezencën time, ja ka vë nemën të nanës vetë, unë këtu e kam kontratën për dëshmi, ja ka vë nemën të saj kontratën e shitblerjes. Pse ja ka bo këta sipas teje? Sipas meje për me hub gjumë që ja bën jo vetëm ish bashkëshortin, por që ja bën gjithë ish bashkëshortët, me hub gjumë që nuk ka kur gjë nemën vetë. Kjo është tepër e thjesht, mu vërtetu prej gjykatës, nëse veç e ka interesimin me ba drejtësi, është shumë e thjesht me lyp në katastër, sepse në këto banesa regjistrohen me njëherë aty. Edhe regjistrohen nemën të blerësit parë. Noteri e ka vendos këtë kontratë nemën të nanës të bashkëshortit. A e ngritet i këtë në seancë me gjykatësin? Gjithsesi, nuk kom lanë, jo vetëm të gjykatësin, nuk kom lanë derë patrokit për me njoftu që kjo është një kontratë falca, një para kontratë falca. Prap, përveç që do të kthejna të punëdhënësi që ka ba kontratën falcën, do të kthejna edhe të noteri, sepse nuk është që do të lodha ato qitë me vazhdu rrugën, pavarësisht ta marrën e diçka jo, po mos me lanë me ndërprej rrugën ati noteri. Arjeta, në fund, vendimi i qëti nivelit parë gjykatës ka qenë në favor tëndin apo të burit? Të zhburit? Nëse flet për gjykatën themelore, unë këtë padia ime u refuzun tërsi. Padia ime ka qenë shumë e precizume. Çka ke kërku? Kom kërku gjysmën e pronës. Tu e konsideru investime që i kom bë aty, që kanë kalu vlerën në 72 banesa tjera ishtë dashmi marrën, sepse kom investu shumë. Keni pas kerin e përbashkët? Kerin që ma ka... Qa ki bo me kerën? Kerin ma ka ble babi. E dhurat, atë vetur, unë tash muj me qujtë vetën naive, ka qenë herë në montimin.
Po përmes me vrapu mas regjistrimit veturave tjera e ka qitë nemën vetë. Atë veturën ma nuk e kam. Mirë po me pajtimin tënë, Arjet. Unë e kom thonë që të nemën tënë veturën, se unë nuk e kom paramendu që vjen situata kështu. Dhe më thonë, nuk moj me gjyku as vetën, as dikën tjetër, po tash di me këshillu dikën tjetër. Përveç asaj, kur e kemi ble Vanesën, unë veturën që ma kam ble printe me, i kom thonë vendëse nemën tënë, përmes me vrapu mas autorizimeve tjera aj, sepse normale ka vozit ma shumë. Mirë, ata dha kjerin, kur ndot? Jo, edhe pike kam. Se dhurat e babit edhe nuk... Jo, ata. A e ke lyp? A e sigur që e ke lyp? Pa di e kam. Gjithë shka është e shkrume me fakte, që ka qenë emën tem fati jam që e kom gjetë edhe në këto kompanit e sigurime që ka qenë emën temin, dhe me thonë asë një gjo nuk është këto që ka për thëmë pa vërtet. E fundit, niveli parë vendosën në favor të shburit, niveli dytë ta kthem pozitive, në favor të ndin. Jetë e kom analizu ligjin për familje dhe shpesh e gjej letrat edhe në përqandë. Ki bo ankes, me njerë? E kom të veç të lem shpejt ta spjegoj se po du me qene qartë. Vendimin që ka marrë gjykata themelore, gjykatë si Faton Bajrami, cili tonë, po mendoj gjatë seancave kom pas pak një simpati, po mendoj gjatë ciljeve kështu, se ka qenë shumë i mirë, ka mundësi mu rrëfy, dhe më thonë, 19 seanca e në majtë. 19? Deri sa ka seanca e 4 e 5, po mduket ata sigurimit menu që më him punë në gjykatë. Nuk kom nalë që në masë, më njefshin 19 seanca për ndamjet pasurisë. Mendoj që veç për krimet mdhaja, mundet më baqa si seanca tjetër. Kër e kom marrë vendimin e gjykatës, vazhdimisht e kom lexu ligjin për familje, kër e kom marrë vendimin e gjykatës, kom mendu edhe ma ka kriju mundësin me mendu që inteligjencën e kom shumë atë olt se sa që e kom kuptu ligjin për familje. A dhe që ndodhi? Ma kthej, ma refuzoj në tërsi, në të e hapë zarfin, me pa, menova pjesërisht, edhe kesh pak skeptike, që bilem dyshova që ma ka provu komplet, po bilem ja lash vetës një hapësirë që ma ka refuzu pjesërisht. Gjykatësi, Faton Bajrami, e ka refuzu në tërsi. Dhe me thonë, përveç fakteve që kom dërgu, që më kom punu tanë kohën, sa kom qenë martume, se para martesën veç që më kanë qenë e punësume, investime që i kom ba, banesa që është li, kontrata e banesës falco, vetura, e këto tjera. Mirë, po përvoja jote nuk është me krejt gjykatë se njëjtë, sepse ki bo ankesën mas kësaj e ke qu në apel. Qka ka vendos apeli? Duhet me shku ma shpejt? Këtu mu ka shtu shpresat. Gjykata e apelit e përbër prej 3 gjykatësve, do të thonë kolegji gjykatësve. Ma kanë kthy përgjigjen që gjykata themelore ka bë shkelje thelbësore. Isa Shala, po m'duket është kryetari i gjykatës, nuk kam shumë me sigur se nuk e një krejt, e ka kthy përgjigjen që ka bë shkelje thelbësore. Më dhonë ko pak, 3 minuta e kisha përmbledh me... Vetëm, qëfar shkelje thelbësore, qka o qudit mas shumë ti gjykata apelit? U qudit se mas shumë ti ka rënë kundërshtim me fjallët e veta, sepse në gjykata themelore ka thënë që nuk pe kontestojmë që ti ke kontribu, duke ma refuzu në bazën e kësajna edhe ekspertizën financiare, se të thonë që s'ki nevoj me ba ekspertizë financiare, sepse ne s'pe kontestojmë këta. Dhe në anën tjetër nuk takon kur gjë, do me thonë këto është kundërshtimi me vetë vendimin e gjykatës themelore. Po t'lo me pushu veç pak, kjo një rast ku gruja prej rranit parë s'ka marrë kur gjo. Anisa, të koftu sot njerës njofin si aktore. Veç je rast, kur je shkurërzu, po s'ki pas nevoj me shku në gjykatë. Qyshe arite që ate? Kallëzëm. Kjo për mu, tash s'po dija fatmirësisht, fatkeqësisht, nështë fatkeqësisht kuptimin që nuk është keq me ditë paka shumë ligjet tona, por fatmirësisht që nuk kam pas kësi lloj situate sigur se Arjeta, kur të na gjithçka ka përfundu në marrëdhënien tonë. Do të thonë që është për mu esenciali ajo. Jemi ullë edhe kemi folë. Okej. Puna jon ka marrë punë deri këtu. Çka tash? Tashti banesa, kjo, ajo, mirëmbajtja për kujdesja edhe fëmijëve. Edhe u kry shumë letë. A ti ti banesës me fëmi si Arjeta? Jo, unë kom qëndru në banesën teme, ish bashkërtja jem ka dalë, ka është du me i turë një banesë tjetër. Do thonë, pequ që është rast... A për bjenë që ta kalon banesën, a thjesht ki majtë pjesën tënde? E ku marrë pjesën teme. Ku marrë pjesën teme dhe është për mu është shumë okej kjo, po kupton që e ku marrë pjesën teme dhe nuk është dasht me uqu dhe me luftu, ose mu ka ca fyt, ose
do të thonë, na nuk kemi shku në për gjykata, por jemi marrë vesh që edhe me qenë dhe pagesa mujore për të 2 fëmijët, që është shumë e najs sa që parashihet me ligjin tonë, edhe këtë mënyrë. Na e dim që ish burriot është aktor gjithashtu, Blerim Gjoci, aktor, kallëzëm, a është puna prapo shqiptar? Do është ta me cek emnin se është shqiptar. Do me thonë, i bën vaki shqiptarve, gjithashtu me nda pronën që është duhet, ha? Po i bën, po, jo ndoshta të rrallë, por që në rastin tonë, fatmirësisht ka ndodhur kjo edhe mendoj që prandaj po është jam fatlume këtë kuptimin që s'është dashur më shumë luftu, se sigurisht kisha luftu edhe unë. Kisha luftu se duhet me luftu për ata çka takon ty me e marr. Masi jemi të folë për burra shqiptar, zotin Tahiri, a mund është me na kallëzu si kryetar kandidat për kryetar të komunave që kemi vetë? Thjesht, a keni, qysh e keni do pronën mas pari ju te shtëpia babës edhe te shtëpia jote? A e keni do në mënyrë barabartë? A mund është me ndonë neve? Po, jam shumë i lumtur që kam mundësi me folë për këtë çështje. Më thonë, mbas ndrimit tjetë prindit, ka qenë një proces, proces jo kontestimor, prej nanës, unë si fëmiu më i madh 2 motrat edhe unë besoj që ti djali vetëm s'ke thonë krejt pronën ama mu. Asë rrethon sepse s'm takon këtë prona mu. Nuk më takon këtë prona mu dhe në menoj që ka qenë një trajtim i barabartë për i prindve tonë. A ka qenë më të kjo kur je bo ministër? Që 2 vite, më thonë që 2 vite para se mu bo ministër. Dhe besoj që trajtimi i ne si fëmijë nga prindit ka qenë një atill që edhe kur ka ardhur çështja e trashëgimia, besoj që të gjithë jemi ndarë të kënaqur me procesin e trashëgimisë, si motrat si unë, po ashtu edhe nana. Po thuaj që motrat e tuaja kanë marrë barabartë. Po motrat e mia kanë marrë, domethënë në këtë proces. Unë kam një çikë dhe një djalë. Mirë, mas pari para çikës së djalit e keni gru. Po. Çfarë ai gruaja ja ke regjistru pronën në emër të përbashkët? Ne jemi, domethënë duke konsoliduar, duke marrë një pronë të përbashkët, tashmë është në proces në kredi dhe ende s'ka përfunduar që kjo pronë tjetë në emër tonë derisa të përfundon pagesa gjitha, sepse katastri nuk e qet në emër tonë, pa u përfundu i gjithë procesi i pagesave në këtë rast dhe në momentin që të përfundoj këtu pagesa, kjo pronë, domethënë përpos tyre trashëguarave normalisht që kanë qenë përfituar në proces trashëgimie, do të jetë në emër timin edhe të bashkëshortit. Mr. Ambassador, I want to ask you, we have done this, what we just did with the minister, ask him whether he's registered his property under his wife's name. We have asked all the candidates, 300 candidates for mayors. And the mayors have said that they will do it, even if they hadn't done it. They will do it as soon as they become mayor, and they will invite us to film it. To this date, it's been since January that they've been set up in office. Nobody has invited us to film the registered ones. Okay, we'll give them the benefit of time, but what sort of example do you think it sets? How would you comment of why do men who take power need to lead by example? Well, I'll leave that exact question to the psychologist, but I think it's incumbent on leaders, political leaders, whether they're mayors or ministers or whatever, to lead by example, to do the right thing. And I think it's clear what the right thing is in this case is that husbands and wives who own property together should have it registered together, and that everybody should set an example for all of their constituents. That not only is the right thing for them, but it demonstrates to all of their constituents, everyone that lives in their city, for example, that they're willing to treat everyone equally. Por është çështje mentalitetit. Krejt është mirë arjeta që apo thojmë, mu po më intereson çfarë mentaliteti ke has ti në gjykat, i përmene do përvoja institucionale, mu po më interesojnë ato përvojat edhe jo institucionale, ku shkojshe aty me u luftu për pronë vete, çka ki përjetu që atëherë, çka kërkojshin për teje? Aty, nëse ki fjallin për meqe për këto, ose edhe aty mrenda që kam ka ndodhë, se një libër të kësha shkrujt, në fillimisht para se me shku vetë shoqet e mija që në gjeneratës tem, më kanë udhëzu veshu keq, duke gjyna, sepse gjykaci mas një s'kam shi për ty. Femna, po. Me një anë nështë ta kam pas drejt, sepse avokati, Gani Hoxha, babe, bire dhe Azren Hoxha, du të njëtën ko, prej aty në kom digju vetëm, kontributit është i barabartë me 0, dhe duke i thënë gjykatësi se kjo i ka kushtet e mira dhe nuk ka nevoj, bëlle kjo qështje. Më kanë udhëzu mu vesh keq, mu dok e gjyna, disa dhe me qajt, dhe përveç tjera, kur u largësha prej mikeshave dhe vazhdojsha në gjykatë, më rana gjykatës, zyrtar gjykatës, më kanë thënë,
pse po vini për kërkoni tokë, ose pronë burrit, atë nuk për merë një të babës. Unë këtë drejtim isha shumë mirë, se para 10 viteve, babi jam ka qitë pronë këm në emër të babës. Nuk do me thonë nëse kam pronën e babës, tash me vazhdu me jetu me dikëm 50 vjetë, edhe që ato 50 vjetë me ja falë dikuj tjetër, sepse unë e kam të babës. Unë e du gjithmonë temën. A është e babës, a është e burrit, nuk ka rëndësi e du temën. Po të mentaliteti, po më duket edhe dush me cekë që nuk është që shpesht, gratë kryesisht kanë problem që shkruarzohen edhe mesin rrugë, sepse nuk i pranon as familja e babës. Probleme esenciale të na ndoshta shkëlqen. Çajo është, çka me bo, do me thonë, çka ka qenë përvoja jote? Në fund ke shku te baba, apo? Me njëherë kum shku te babi, në tanë pri kur kum dalë aty, nësë kum pas kum e shku, se unë tokën që e kam të babës aty nuk më i me flejt, kum shku më prind të babës, edhe aty jam tash. Tash edhe du me vazhdu aty drisa të bëjt diçka temën, pavarësisht ato të babës që nështë aja Po në lojë ndërkohë ki taku gra me përvoja atë 6 mesetit, çka... Ato, unë desha me pyet ministrin nëse ka naj diçka në strategji tëne për gratë e pas 3, qysh ka pas femna që kanë dalë dhe kanë shku të flejt një shoqe një natë, të një shoqe një natë, të një shoqe një natë, edhe nuk i ka pranu familja. Kjo është çështje mentalitetit, ose ka pranu vetëm gruan, e jo vetë fëmijën e vetë vajzën, e jo nuk e ka pranu fëmijët, e që kjo është edhe ma të merit, ose janë detyru me shku rrugëve të këqija. Edhe, çka kështë kërku për ministrin këtë rast? Fonde për strehim? Për strehim nëse ka naj diçka. Dë më thëmë poenta është, Zënë Tahiri, në ndërkohë derisa ta kthejnë pronën, ajo ka me zgjatë edhe më qenë ligjet më të mira. Çka me bëj ato gra? A ka naj plan ministria? Kjo është një çështje që normalisht i tejkalon edhe për masat edhe fushëveprimin e ministrisë time, se ministri i drejtësisë është Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale, se që i adreson këtu çështje dhe mirë po gjithsesi do ta shohim se si mund të rregullohet baza ligjore në bashkëpunim me mua si ministri i drejtësisë që këta persona të cilët nuk kanë strehim gjatë kësaj periudhe derisa pra janë në procedura kontestimore, gjyqësore, derisa të arrin ta përfitojnë dhe mënyrën se si duhet të gjejmë një strehim dhe të arrim që këtë obligim si qeveria e Republikës së Kosovës ta përmbushim. Me thona e kemi adresu në kalumë këtë çështje, gjenjej se normalisht s'është adresu asnjëherë, është era parë edhe për mua si ministër që flas për një problematik tillë, mirë po për avancimin e drejtës së gruas në trashëgimi, në pronësi, tash si Ministria e Drejtësisë kemi bërë hapa konkret dhe unë mendoj që këto do ta përmirësojnë pozitën e gruas. Ne do ta momentin kur do të kalojnë kjo pako e ligjeve në lexim dytë, shpresoj që do t'i marrim parasysh edhe deputet gjitha komentet e juaja. Ne do ta fillojmë edhe një kampanjë, t'i vidisojmë, do të fillojmë nga zonat më rurale, nga zonat më të thella, që t'jenë të vetëdijshme gratë e shoqërisë tonë të cilat janë drejtat e tyre. Shumë po miternale që to, a kemi shku vetëm noda, me ju thonë, me ju dhonë pronëna? 64% e grave, në bazë të statistikave që kam, hekin dorë nga e drejta atyre për trashëgimi si rezultat i kulturës tonë, i traditave tona. Në janë 64%. E qysh kime adresu që to, që ka të kemi thonë? Unë adresoj sepse tani e tutje do t'jetë ligji, ai cili do t'i obligoj edhe qytetarin, edhe atë në zonën ma thellë ku jetën atje. Qysh, ligjin e ki bo që i mund është me falë, pona, se ki bo ligjin që me obligu që gruja me falë. Jo, ligjin e bën që gruja është në procesin e trashëgimis, qoftë ai proces kontestimor, ka qenë edhe deri tash gruja, me ligj ka qenë. Po, tash janë procedura edhe më të thjeshtësuara në bazë të kësaj pakos ligjeve që nuk mundesh me evitu. Këtë rast që përmeni zonja rastin e noterit, në rast i tillë bën vepër penale, në shkelje të tillë nëse ka ndodhur vepër penale, edhe pse e me bo çka bën ministria për çat noter, shumë po më intereson. Çka Ati ne si ministri nuk mund t'ja marrim licencën, mirë po do të fillojmë procedurë, sepse është gjykata ajo që ja merr në fund mbas një procesi gjyqësor i cili i revokohet licenca. Derisa skryhet, ai ka me bo dëm aty kërkim. Jo, dëgjoj, nuk mund të them derisa skryhet, se ne për atë arsye çdo njeri është i pafajshëm deri në verdiktin e gjykatës. Po veç vazhdon ai shërbim me dhon si noter, falëve tjera. E vendos gjykata nëse se pezullon ose se pezullon. Është çështje gjyqësore. Du ta bëj qartë, ne jemi përgjegjës për hartimin e politikave, mirë po nuk ndajmë drejtësi. Si Ministri i Drejtësisë. Për tjerë me një politika. Ne mbi bazën e këtyre politikave, gjyqtarët dhe prokurorët punojnë. Mirë po ne nuk ndajmë ishdarë dhe punojnë. Ka edhe prej atyre që e keqpërdorin, padyshim, edhe rasti juaj, fatkeqësisht
ka shumë në Republikën e Kosovës dhe këto 6 muaj unë kam marrë shumë kërkesa të tilla, që kanë probleme të tilla dhe që janë në procese. Je të folë për grave të shkullërzure. Po, jem të folë për gra që janë në procese të shkullërzimit dhe i mohohet drejta atyre. Dhe në rast të tilla i kam udhëzu edhe që ta në disa raste, ti paraqes në raste të tyre polici, ti ndjekin përmes policisë, në prokurori dhe të arrin ti ankesa e tyre, zoti ministër, tukse kanë ardhur te ju kanë qenë edhe në institucione tjera. Problemin e kanë pe zhagitjes së rasteve. E tash, çka jeni të bëj ju që kjo zhagitje për gratë që është ndodhur në gjykata me më u zvoglu? Jo vetëm për gra, po ne e patëm sfundin një statistikë nga avokati i popullit kur në rast gjyqësor mesatarisht kanë 8 vjet deri në zgjedhje. Kjo është, domethënë, për te çdo, po mesatarja thash, mesatarja. Dhe unë mendoj që pako e ligjeve, të cilën ne kemi dërguar për gjyqësorin, që përfshin 5 ligje të rëndësishme, po edhe agjenda ime legislative për vitin 2018, që përbën rreth 18 ligje dhe rritja e buxhetit për këshill gjyqësor dhe këshill prokurorial, unë jam shumë i bindur që do të ndikojë në efikasitetin e punës së gjyqtarëve dhe prokurorëve. Ne do të janë për 300 do të rritet numri i zyrtarëve, ata do të jenë gjyqtarë, zyrtarë mbështet, zyrtarë ligjor që do të jenë pjesë e këshillit gjyqësor dhe këshillit prokurorial për vitin 2018. Dhe besoj që në përgjithësi, domethënë do të shpejt, do të rritet, do të shkurtohet këto 8 vite, pra do të jenë shumë efikas. Shpresojmë të ardhmen. Mr. David, do you have any suggestion for women who, the most deprived women, are maybe those who suffer domestic violence and then they are on the street, and with no support from their home family, parents, with children, and clearly no support from husbands. So waiting for 8 years in average, as the minister says, to resolve something is an appalling situation to be with. How are your projects addressing those women? Well, first of all, on domestic violence, we've done a lot of work on domestic violence, including developing a bench book for judges to help them understand these complicated questions better. Regarding dealing with the issues you mentioned, part of our work with the judiciary has helped lower the number of days that these cases are being processed, the inheritance cases are being processed by more than half. Clearly, there's a lot more work to be done. It still takes 2 years, which is down from 4, but it's still too long to deal with some of these inheritance cases. Ariet, në ndërkohë, krejt që dituni që 4 vjetë që i ke shfrytzu të shkrujt letra për rastin tënë, ki vendos me një farë mënyrë materializu duke e themelu një organizatë jo qeveritare që ka me i përkrah edhe me i këshillu gratë e shkurorzume. Që do ta godisim dhe fokusin e kemi të gjykatat, sepse na aty e kemi hallin më të madhin. Dërgën, zgjasin ka ministri e tha 7 vite mesatare. Do me thonë, me siguri e din që ka dhe ma shumë, për atë e ka marrë dhe një mesatare. Fokusi i kësaj organizate, jo fitim prurse, ka me qenë presionin gjykat me përshpejtu se nuk e kuptoj pse zgjat një lanë dërin 7 vite. Për diçka që ligji është shumë i qartë dhe ligji është shumë i mirë. Do me thonë, as një shkronjë në ligj nuk ka nevojë me ndryshu prej analizës që kom ba me njerëz me profesionistë tjerë e me anisën e me tjerë që jemi bashkë në këtë organizatë. Ka me qenë, shoqata jonë nuk është duke dhënë ndihmë humanitare, sepse përvaje për kryp secili në rrugë dalë dhe e gjenë, po ka me qenë bashkëpunimi i thellë me bizniset duke ja osiguru vendin e punës aty në grave, për me eduku më pas fëmijët që kjo është rruga që duhet me ndjek edhe ata, se kur një prind merë ndihma humanitare, fëmiu i vetë, mas 1 javë, 2 javë kemi pa në rrugë të e kërkuat ndihmë humanitare, 1 euro, 2 euro e tjera. Dëmën për mirëqenje pak ma të mirë, dëmën kjo ka me qenë oje qatë që ka më marë për mirëqenje në nanës pikë spari. Prindit, pavarësisht ta nana babë. Më me qenë edhe babëve të shqys, po të prindit që mandej fëmiu me pa që nana nuk del me lypë, por nana shkon edhe punon, edhe sjell pare në shpe, sjell fonde në shpe, që këta mandej në të ardhme me mendu që do më thonë, për me pas ti duhesh me punu. Kjo ka qenë fillimisht ideja e Arietës. Edhe ti e bashkë themeluse e kësaj organizate jo qeveritare. Nuk i di këto ligje, por jam në proces e sipër, sepse
Po më duket një shkollimi tonë. Mirë, kallëzom, pse është qaq tabu, a vazhdon me qenë tabu, madje me pranu që je grua e shkullërzume dhe me dalë me folë për përvojën tonë të shkullërzimit Kosovë, apo s'është mo tabu? Disa e kanë tabu, nëse tem shumica e kanë tabu. Tash, nëse thom, moj me paragjyku nëse thom që nëse kanë rastin si kur të arjetës e kanë fështirë me folë, sepse disa për ty në hala kajnë, sepse nuk kanë qka. Edhe kanë tabu me dalë me folë, nuk e di pse. Se kanë tabu se gjukata familjare e tjera, po... Se lojnë nëse familjarët. Shka është përvoja e grave cilave po munosh me një muar jetë, ti po del, po flet për rastin ton, veç kallëzom mas pari, qka të thot se shumë më rëndësi që po thot djali, për faktin që ki me dalë këto, në Izrael ka me shku në shkollë, edhe a ke bisedu me te para se me ardhë? Të thash në fillim, e kam shtët, edhe të e diskutu, e tregova, e pyta nëse e ka problem, sepse ko me qelë landën tem. Pavarësisht asaj që djali, si të këthina për gjykatës e me proces verbalin e lexon se nuk kam nevojë më jam shef në të ballafaqohet bashkë me mu, të e pa parasysh mas një vendim për bashkë që na ka dalë shumë i mirë. Më tha, mam, nëse ti nuk mundesh me marrë kur gjë, nesër siguroja grus tem, ose vajzës tem në të merë diqka. Do me thonë, a që vogël është, 14 vjeç është tash, pe ka idenë që kjo mundet me zgjatë deri në kohën kur ai ka më bë 30 vjet, e kam i bë 40 vjet edhe fëmija vet nështë as kam i pas drejtën me marrë. Gruaja ose vajza. Drejtën po nështë kanë me pas vështirë. Jo drejtën, unë këta pe konsideroj pa drejtësi, unë nuk e di, nuk e përmena, nuk kom lanë, unë më njerë mas vendimit gjykatës themelore, po të thamë tash po më pëlqen shumë edhe po më pëlqen shumë fakulteti juridik ka mundësi që tash e regjistroj se paka shumë një 50% Ti këtë pidem, kështu jo desha që ka kom mësu. Nuk kom lanë derë patrokit, e kom taku pak edhe në zyret avokatit popullit, më shku pas kom gjetë aty kur gjë heq. Edhe nuk e udhëzoj kërkan me shku. Mirë, qka janë këshilla që i ki mësu për gratë që janë në pozita si ti? Qka janë këshilla? Mës nënshkruni letra të bardha. Ka pas raste, komplet pasurin, e ka vendos burrin nëmën të babës apo të nanës, me nënshkrimin e grus duke nënshkru është një rast, një biznismen që ka furran këtë Kosovën, edhe jo ndo. Ja ka që nënshkruje, letër e bardhë, edhe ka nënshkru me ato, ajo ka humbë gjithë qka. Mos u friksoni, se kur gjë nuk ka, na jemi njerëz, për që ndohëm kur gjë heq, për që ja merë 50% nuk është prapë kur gjë heq, për që ja merë edhe 30% jena prapë të knaqne. Lexo, takon njerëz profesionist, kom taku avokat materialista që më kanë dëmtu me 300-400 euro, edhe aty në avokatve kom e shku për një rast që kom pas me më ngarku me 300 euro, mbi 300 euro që më ka dash me pagu për shkak të asë një shkroj nuk e ka shkru avokatit, më thonë edhe këto, për që ata pak për më pëlqen edhe si profesion kështu. Do me thonë mos mu mështet asë në avokat, edhe avokat që ka në vetë. Që më kanë, une jem të përpilu një listë avokatve dëvullnet mirë, edhe nuk na i qesin ato tarifat e avokatve që i kanë quka 400-500 euro, i kanë vendos tarifat e tëne, kur do të me punu një muj ose 2 muj me pagu një seant. Do me thonë, juve ju bëjnë edhe për krahje për asistencë legale. Neve na duhen këshilltar profesionist, që din më na udhëzu, sepse unë kom kalu shumë. Mu ka dash, nuk e kom di që ekziston, për shembull, zyre e prokuror disciplinor. Ati ju kom drejtu me letër. Këshilli gjyqësor të Kosovës, i kom drejtu me letër, më thonë, të hullum tu po vetë, si kur të kisha pas dikan, 50% e kisha pas edhe ma të vogël presionin, edhe isha kam 50% ma ofër djalit. Të letrën e një, që ja kom dërgu kryetarët gjykatës, ja kom dërgu edhe shefit kabinetit ministrit, me titullet që ka qenë kërkes për vërmendjen tuaj, sepse nuk i kom besu as pak vendimit gjykatësit, edhe pse sot dyshoj që ajo është i korruptum, do të thonë nuk ka diçka tjetër, nuk e kuptoj, nuk e muj me para gjyku, se munën emocionet më dhanë këtë mendim, po nuk ka diçka tjetër, kur pi përmendi shifrat, ambasadori, sa investimet jënë bë, vlera, po mendoj për kanë kanë shku këto, në qoftë se shkojnë këto mjete, në vend duhen, të njerës, këta duhet me gjetë donatorët, duhet me gjetë rrugën edhe duhet me gjetë mënyrën qysh me identifiku gjykatës që bajnë shkelje thelbësore. Shkelje thelbësore për mu, se ekonomiste i bjen që nuk i din thysat. Do me thonë që kjo, kur 3 gjykatës tojnë ke bajnë shkelje thelbësore, kjo nuk e din sa bajnë 1+2 ose 2 herë 4.
Para se të shkojmë ta pyes ambasadorin për këtë çush mujnë me i ndihmu donator të palëve, ta theksojmë që gjykatësin për cilin po flet Arieta e kena thirrë me marr anën e tij, sepse këtu e kemi palën që po dyshon për korrupsion, po dyshon. Ana e tij është që ai nuk ka me komentu vendimet domethënë Fatën Bajrami na ka thënë që ai si gjykatës nuk do t'i komentoj vendimet e gjykatës apelit, por që vendimi i tij është bazuar në ligjin për familje, edhe na i ka thënë nenet të cilat i ka bazu vendimin e vet. Ariet, na lu veç pak zotni Dellavi, is there any it's clear that people who are in need will never feel supported enough. But have you seen any way that you can stop incentives for institutions who take your capacity building, let's say, grants and actually don't build capacity? Do you have a way of punishing them for not delivering? Well, we work with people that work with us, and we work with people that deliver. Not every project is a success. And so sometimes we reorient our resources to focus on the projects that have been successful. This particular project we've been very pleased with. Now, we're helping the policy, and it's going to be years before it's fully implemented. But everybody has been enthusiastic about this in the last government, in the current government. We had 140 people from government, civil society, members of parliament working on this together. We helped develop the national strategy to deal with the kind of complicated issues that we're talking about. We helped on these laws that the Minister of Justice, the 3 laws he talked about, that and we're helping with raising awareness, which is something that Arieta is really doing is extraordinarily important. Because if you're not even aware that you should ask for rights, then you're not going to get the rights. So those are kind of the areas that we've been working on. And in all areas, we work with people that provide success. And sometimes everything doesn't work exactly right, and then we just say, okay, we've had enough time on this, we're going to work on something else instead. Veç me të pyet që to gra që kanë nënshkru fletët bardh, a është kjo çështje e vedisimit? Letrën e bardhë që e kanë nënshkru, ose gra tjera që kanë nënshkru, ti të vetë ke nënshkru punën e kjerit, po ti nuk je e pamendshme, edhe vetë ke nënshkru. Që ajo gruaja tjetër që ka nënshkru, a është e padijshme? A jemi të folë për gra të pa edukume, po menoj të pa shkollume, se s'do me thonë që nëse je pa shkollume, je pa edukume. A jemi të folë për njerëz të pa shkollum, a jemi të folë që pa marrë parasysh çfarë shkollimi, prap kemi po binë në kurth, presion, edhe e bojnë për shkak frikës, pa marrë parasysh sa i vedison. Para 4-5 viteve, që tem nuk u kanë aktuale heq. Fushatat, kampanjat e ambasadës amerikane që kanë përcjell vazhdimisht. Gjatë fushatës për kandidat të komunave, i kanë përcjell vazhdimisht. Jo thatë që disa kanë thonë që kemi me bë dhe nuk kanë bë, disa tjerë, një po më duket ka thonë që kjo çështje personale, do të thonë ai halaj mendon që çështje personale nuk është i detyrueshme. Kto kanë ndihmu në vetësim. Kto në farë forme në shtëpia kemi filluar me fol që çështja e trashëgimisë prej kampanjave të ambasadës kur i kanë përcjell vazhdimisht edhe përcjellje edhe tankon edhe këto publikime që i bën Ministria e Drejtësisë janë faktor shumë i rëndësishëm. Bile ma kallzove një Facebook post të ministrit që ka bua. Po, unë e përcjelli vazhdimisht. Për prona. Po, follow se kam për përcjelli kërë gjdo dit. Gjdo dit e qeli, se ministrin, po më ne kam një respekt veçantë për të. Po, a ka thonë diçka që së qashtu? Du më madhon pa ko me komentu përgjigjen e gjykatës që pas ka dhënë sot, që ka thonë një bazun ligj, të lutna një minutë kohë. Ligjin për familje. Ligjin për familje, neni 92 të lutna. Neni 92 thot, se e kum supermensh. Neni 92 thot që gjithçka, çka është e palojshme, duhet me ia dhënë. Nëse nuk ja jep, të me fjalët mia përmes me dalshëm, nëse nuk ja jep, si të palojshme ka mundësi me kërkuar mjete. Do me thonë në lirë parës. Po më duke që ka menu veç me cek. Në banesa është ble me paret prej pronës që ja kalon baba. Që ja kalon baba. Do me thonë, konsideron që si pas ligjit familjes çdo sent që e ki trashëgimi e nuk e ki bo në kohën që je martu, nuk është sent që duhet me nda. Si pas ligjit familjes po thotë që shtu e ligje dhe për që ato banesa. Se gjykatë unë e kom qitë senet palëshme që kom lypë, këto që investime që ka ba djersa me djerë prind vetme. Po du me ta qekt, për që ata e përmanet palojshme. Ka thonë, ligjit thot, 192 shumë është i qarë që i mundet me këthym vlerë monetare të holla. Gjykatë se ka shkrujt. Për kunder kësaj,
refuzoj pa bazu kërkesën e palës pa dice për kompenzim të vlerës sendeve të lojshme dhe këtë duke u bazuar, sepse jemi pa bazuar s'ka bazë të ligjore, ndërsa gjykata e apelit ka thënë që krejt kjo është në kundërshtim me vendimin e gjykatës themelore për arsye se krejt kjo nuk pëmohon që unë kam senet pa lojshme. Ligji po thot që ti mund është mi marë senet e pa lojshme ose vlerët parave, sepse ai ka shfrytzuar ma shumë se unë ato dhe i takon. Tash unë nuk e di cilit mi besu. Ministri e përmeni që bëjmë politika. Politika do të mi zipatu gjyqtar. Unë vendimi gjykatës themelore me e përshtypjen që Faton Bajrami e ka në fjok në ligj që e bën vetë. Gjykata themelore... Megjithatë, unë po du mu bo pak avokat i drejtit në këtë rast, arjetë edhe me të thonë, që prej palve që na vinë kallzo.com, jeta në Kosovë, drejtësia në Kosovë, rasti jëtë ka shku dhe në apel brenda një viti, a e din sa rall, i bën vaki dikujt, me a kthy gjykata themelore vendimin e brenda një muaj në kohë ligjit me a kthy apelit. Apo menon, tash du me të pyet që kjo është për shkak presionit të letrave që i ke qu gjithka. Kjo është se unë thash një zyre më ma ban gjykat, mirë këshëm ba. Unë nuk jëm nalë, ka po 11 seanca. Nështë ta që shtu duhet? Një vjetë këm nejt jetën gjykat. Një vjetë këm shku gjdo muj dhe 2-3 herë në mujt. Për këm shku gjdo ditë në zyrën e mi tërhjek dërgesat aty, këm edhe tjerë shkojnë, po ja pas ka vlej bora qiron të mona, se ka vlej? Jo, 70% ja ka vlejt edhe 30% e pras vendimin përfundimtar. Atëherë unë e moj me dalë të dhe me thana ja vlejnë ajo. I rasti tillë, edhe disa njerëz ankohen se në gjithë këtë rëmujt, të gjithë tyre landës, të mos në gjykatën themelore në Prishtinë, që është gjykata më ngarkuar në Republikën e Kosovës, ku aktualisht ka mbi 270 milion dhe çdo vit i merr 69 milion të reja. Ku erdhë bashkë jamja mu trajtu ka shpejt për apeli brenda viti. Dërsa atyre që s'ju kthehen me vitet tona, ata ankohen që s'puna vënohen. Me gjitha të në menoj, po... Kia ankesa pse apeli e ka marrë? Pse ka shpejt, pse me temen ndodhi ka shpejt. Më të ka raste, po në menoj që këtu kemë bëjmë me efikasitet të gjyqësorit, dhe në mendoj që kjo është në rritje sipër, fakti që ne sot po flasim këtu dhe i kemi 2 raste, më thonë një rast është që vlen përmendet, mjaft pozitiv, dhe në anën tjetër është një rast që presim vendim drejt nga gjyqësori në Republikën e Kosovës, dhe unë mendoj që ne jemi në rrugë të drejt edhe në përpilimin, hartimin e legjislacionit, e cili do t'i adresoj gjitha këto probleme që ne sot ballafaqohemi. A muj me të me ngrit, po flet, okej. Falenderoj shumë ambasadën amerikane, po në fundit janë institucionet Kosovës, ato të cilat i zbatojnë. A muj pat huj me bobre se trashë kemi? Absolutisht po. Absolutisht A po. muj atëherë me të lutë, jemi të folë këtu që shë adresojnë çështjen e mentalitetit. Edhe ju thatë që keni me shku në qëto fushata në Katune, unë i kisha pas qef një përcel me ekipin në përvojën e juj. Në fakt, në mënyra që ndryshohet mentaliteti është edhe tu i adresu do sene që kanë met prej ish mentalitetit në ligj. Njona prej gjanave që më kanë cek zyrtar tonë ligjor, zyrës ligjore, thot që ka met ligjin aktual për trashëgimin. Neni 114 thot, në qoftë se personi është plang prishës, nuk don me punu, edhe është don mas jetës e pandershme, nuk parashihet si trashëgimtar. Kjo po thonë që ka met prej ligjit kalum. Tash, kjo si pas zyrtarëve tonë ligjor është mënyrë që më u përdor që mu përjashtu nga trashëgimia gratë e vajza, sepse me që të nenë mund shme thonë, valla, je panershme, so qikës i thunë që është e panershme. Në fund vendos gjyqtari, për ato, nuk është që... Po, veç, a bën me he krejt, s'ka gjyqtari me vendos. E tha dhe ambasadori se miki mu, e tha absolutisht. E tha në këtë pako kam punu mbi 130 personë. A bën me he krejt, rekomandimi jonë është me he krejt. Me he krejt punën e ndershmërisë. A bën veç me pyet, ju si gra, i kishit besu gjykatësit, apo gjykatësës, për me ta vlerësu trashëgimin, me ta vlerësu ndershmërinë. Drejtësinë gjithmonë mos të kesh kuptoj. Nuk është Ministria e Drejtësisë ajo që ndon. Është vetëm gjyqtari. Po nëse bën politika, unë çka po ju them juve, ju ja keni mundsu në këtë ligj, në këtë politikë, që ata në bazë të ndershmërisë me ndo apo mos me do. Unë po du veç përvoja, a e kom gabim nëse besoj që zakonisht pa ndershme klasifikohen gratë e jo burrat.
në këtë rast? Ta është të rasti jem është i pandershëm aj, a i takon ati mas nej. Qysh është i Se pandershëm? a i më ka tradhtu. A ki dëshmi? Për çka? A e ka pranu? Po a i menzi qysh se ka pranu. Natyrisht që e pranon, se që aty ka rjedh mos marrëveshja jonë. Okej. E tash, a i takon ati, a si takon? A është fjalla veç për femna, se nuk e kum pa këtë pjesën e? Për kënë është fjalla këtë? A është për personin? Për trashëgimi, E në tash fakt e ka fjallën dhe me thonë e pas në edhe një përparësi këtë. Gjykata themelore e ka ditë këto. Tjera, Jo, e ka ditë. Po më duke, të trashëgimia nuk kupton jo partnerët me një martes, po nuk kupton qikën ose djalin. Me gjitha te, nuk kupton që qikës ose djalit mund shmos me adha nëse është Jetë e kom shime fojnë këtë drejtim, se sinqerisht e kam... E thonë shumë e prekshme, Nuk po thot për gra. Jo, Ka dalë, nuk po thot për gra. Jo, mirë, unë e tash po flasë prej anës familjes prindve të mi. Nuk e di e kom pas 15 vjet, 20 vjet, kur e pas qështu diqka, kur këtë pasurin, kapitalin që e kam ba prind të mi, na i kanë donë 4 pjesë barabarta, i na 4 fëmi, do me thonë ata për vete s'ka nalë, kur gjë po i kanë donë 4 pjesë, që është edhe halam, pak kjo është, nuk është edhe këta nështë do të me vedisu që edhe prind do të me nalë për vete. Në anën tjetër, tash ku jetoj, jemi një shtëpi 3 katre, kati ku jetoj në prind të mi, momenti kur kom hyja aty, baba më ka thonë që kjo pjesë është e jotja. Do me thonë, nuk kam nevoj, nuk muj me komentu këta, ka raste, kur vlau, njerë që nërë me marë të na ndim këshilla, vlau ka shku ke jetu aty, baba nuk u kanë gjatë, unë i vdekën me na nuk ka jetu, vlau është i fuqishëm, e ka qitë prej shpis. A shpinë e ka nështë 2-300 metra katror. Kështu që aj e ka qitë, se tim ka arë 2-3 natë, dhe më thamë, aj me këtë paragraf, aj e ka drejtën automatikisht dhe me përjashtu për pasurisë. Kështu që këta ministri na premtoj që ka me hjeka dhe na në rregull. Po, veç minister, a është problematike fakti që kur një ish person publik si ish prezidentja e ka përkra një rast të madh si Shurete Berishën, tash pa ditët prej familjes, a keni me qenë edhe ju shumë kujdesshëm tash pitashit personat publik që mos me përkra rastit grave? Po marë sa interesant, sa t'interesum jeni për reforma, mu tut prej përkrajës grave publikisht. Jam shumë interesum për reforma dhe jam interesum për reforma që e prejken jetën në qytetarëve në përditshmërinë, dhe sidomos në mbrojtjen e gruas e cila ende është e pambrojtur në shoqërinë tonë, në këtë pjesë ku po jetojmë. Dhe padyshim që në asnjë rrethon nuk do të ndalim, A mujnë me të pa të përkra raste specifike a jo? A kena me të pa të përkra raste specifike të grave që duhen me marë pronën? Padyshim, në momentin kur kjo pako do të kalojë në lexim dytë, ne vetë se kemi filluar në kampanjë, po do të jemi shumë agresiv në kuptimin pozitiv që të informojmë njerëzit dhe ju jeni të ftuar bashkë me mua me pa që në 8 marsin e ardhshëm se ku kemi më rri. Qa po thu përqindja, qysh ka me ndru në 8 marsin e ardhshëm? Në 8 marsin e ardhshëm nuk guxojmë para gjyku. Jo, veç shumë interesant që mi kontestove statistikat, i ki këshyr mirë, kallëzëm, qka po menojnë qysh kanë me të ndru statistikat? Unë besoj shumë që rritja përqindja ku në këtë rast gra trashëgojnë pronë, qofshin pas divorcit, qofshin do të rritet. Po nuk mëj me folë, dhe më thonë me shifra, sepse mas një vjetet i më ka për fjallin, nëse si ja kom qëllu me i kësoj punë. Edhe unë po du me koj kujdeshëm, po du me punu. Qëllimi jotë është sa? Qëllimi është që kjo shifër shumë e vogël dhe kjo paku dhe të fishohet. Se është shumë e vogël, më në temë 2 fishohet është shumë pak. Dhe më thonë, kjo përqindje, dhe më thonë, ishin që ju tregova dhe ma heret, deri në 2015 kanë qenë 18% e grave që kanë regjistru pronë në emër tyre në Republikën e Kosovës dhe vetëm 3.8% kanë trashëgu. Për këti 18% është vetëm 3.8 është tepër shifre vogël, do unë shpresoj që ne do të flasim për shifra shumë atë maja se kjo. Mirë, është interesant që ne krejt folëm për drejtën e pronës ma shumë si çështje ekzistenciale me pas ku me shti kry. Veç ambasadori shtu si i huj për neve konsideroj drejt ekonomike që me zhvillu na i biznes. Është shumë interesant, na jemi në zërë veç me hek me shti kry dikon. Ne po flasim për një perspektive tjetër, se vim për një aspekti kulturor krejt ndryshe prej asaj që vjen ambasadori, ballafaqohemi me probleme jashtëzakonisht mëdha ku për shembull mund bie keq kanë herë dhe mi prezantu. Se sot për shembull prej frikës, gruaja prej frikës, prej izolimit, domethënë 25% e grave hekin dorë.
nga frika që izolohen nga rreti tyne, hekin dorë nga trashëgimia. 31% për tyne hekin dorë si mungesë e edukimit tyne, edhe informatave që kanë. 38% për tyne hekin dorë si pasojë e kërkesës familjes. Janë shifra, këtu që janë barierat kulturore janë 43%. Gjitha këto janë javë shqetësuese. Po të vjen more. Po, jo, absolutisht. Ndina keq për këto cilat janë probleme që ne sot ballavaçojmë. Mungesa informatave dhe edukimit. Pastaj stigmatizimi social për shkaqe të veprimeve ligjore. Gjitha këto pra janë sinqerisht janë shumë shqetësuese. Dhe unë po besoj që kjo pako e ligjeve që kemi hartu padyshim mendimin edhe të ambasadës amerikane, kam punu 130 persona ekspert në këtë pako, unë besoj fuqishëm që do ta përmirësoj pozitën e gruas në Republikën e Kosovës. Që e kina i rast nëse një burë me një katon, vendos me e dhanë pronën, mas fushatës tonë. Qysh garanton që nuk izolohet qaj burë edhe qaj burë nuk thot na ki prish ti krejtve neve na prish e katunin se qëre, ti dhe të barabart e ti me izolu burat. Qysh ki me punu? Ati burri do t'i dhom kredi publikisht për angazhimin e tina, për punën e tina. Apo premton që kimi bo e bura që ndojnë barabart? Pa dyshim. Unë mas pari jem kërkim të heroinave, mas pari t'i kemi ato, pastaj të burrat hero. A është izolu burjot, Alice, që ka dhonë Anisa? Jo. A i ka thonë dikush pse ja kilon krejt? Jo, për kundrazi prej feedbacku që ko marrë jashtëzakonisht shumë e kanë lavdru, për mënyrën se si është sill edhe, po nuk me thonë që tjerë të kanë marrë një shembull, sikur se të ish burit tem, i dim për komunitetit tonë, nuk kanë marrë shembull, sa që thush, o zot, për ka kanë dalë ta njerëz, se po flasim do për një shtres njerëz që janë të shkollum. Për aktor. Për aktor, po dhe, jo të mos mberi vetëm për aktor, po në përgjithësi janë njerëz të shkollum, edhe nuk e kanë bën një gjest të tillë. Edhe është pak për me u çudit. A vazhdon ai me u përkujdes financiarisht për fëmijë, a veç e ka kryer me çat banesë dhe u zhduk? Jo, vazhdon. Mirët me shkollimin e fëmijëve, tash fakultetet e gjitha tjera. Që kjo statistika izolimit shumë po mbon përshtypje që përmeni ministri Arjet, a izolohet, a vazhdoj me u ballavaçu me mentalitetin ku nëse e merr pronën ki me u prish me familje. Që kjo është kryesor? Nëse shkojmë në zona rurale, për marrë shembull, dhe hen, pa e paralajmëru, pa e bani fushat, pa e bani kampanjë, a izolohet, kër e bën një fushat, kër e bën një kampanjë, qelën tema mrena shpis, kjo nuk ka me qenë ma tabu, edhe nuk është ma tabu prej kampanjave që ka fillu ambasada amerikanës, jo në emisionet, dhe më thonë, mediat, donatorët, ministrën e drejtësisë e kom pa që e ka përmen që është edhe zhvillim ekonomik. Dhe më thonë, kjo ndihmon që unë nesër me atë pronë, kisha dalje, kisha alqu me qiraj, kisha shite, kisha hap një biznes e tjera, të thonë kjo gjithsesi ndikon zhvillim ekonomik. Mas pak të hipotek kredi kisha marrë për një biznes biznes për diçka tjetër. Kështu që momenti kur vazhdojmë me qitë tempo, duhet nuk është shumë e kënaqshme, po duhet me vazhdu. Me këtë tempo, unë nuk besoj se edhe jo me sigur që ato statistika kanë me ndryshu shumë shpejt. Dhe njerëzit mandejnë këtë mënyrë, gratë nuk ishte me pas frikë me u largu prej dhunës. Kur e din që kanë shtetin mbështetje, kur e din që mundën me gjetë një vend të punës, sepse një pjesë e tyne vazhdoj me qëndru dhunume, besa dhe prej burave tyne, vazhdimisht edhe fizikisht, edhe psikikisht. Dhe kjo kish me ndihmu, besoj. Faleminderit. Yes, Mr. Delaby? I want to make sure people understand. We've worked with the Ministry of Justice on these new laws that we've been talking about, the 3 new laws, but women have rights today. And they should demand the rights that they already have under the law. So we don't need the law to pass? No, the laws will make it better. The laws will put in safeguards, they'll make it easier for people to understand. Ambassador, have you heard any experience of women that have tried to, according to the current law, register their property? Have you met these women? Absolutely. One of my colleagues at USAID bought property on her own and went to the city registry office to try to register it, which is her right. And the official there tried to discourage her from doing it, saying, well, someday you'll inherit property from your father, so you don't really have to have this property that she purchased with her own money, by the way, registered. Now, she's pretty tough. She knew what her rights were, and she got it done. But officials should make it easy for people to do the right thing. They shouldn't make it, you have to demand your rights. It's incumbent on all public officials, and I'm a public official, of course, in my government, to
serve our citizens and to do the things to make their lives easier and to make sure that their rights are respected. So these laws will be good, they'll make it better, but right now, today, women have these rights to inheritance, to register property, and they should demand those rights if people deny them, and it's incumbent on all public officials to ensure that women can exercise the rights they already have. Okay, the minister didn't want to give us a figure for 8th of March 2019 because he knows we will check it, fact check it. Will you give us figures of what your embassy will do a year from now, that we can see whether you've actually, what's your plan for next year for the law, for inheritance in particular? Just in property rights stuff. And can you give us a figure? A figure of what? Oh, a figure of improvement. I'll give you a figure we're going to spend around $2.5 million in the next year. Okay, that's the figure I got because my crystal ball's kind of hazy right now. And we're going to continue to work with government and civil society to implement the national strategy, to lobby for the passage of the laws that we've been talking about, and to continue the public awareness campaign. And I should have mentioned that Bern was an important part of our public awareness campaign, and thanks to the team here for helping kind of spread the word over the last year. Thank you. Zotni Tahiri, për fund, çka e keni ju esenciale, do me thonë, edhe nëse pagun ambasada amerikane për fushata, a ka më na u kthy shumë pare e ndonë, bre, shumë pare e ndonë për donatorëve si ja kena po hajrin në praktik. Po thonë, faleminderit çka kam bo, po grasja kam po hajrin e nas po muj mu më thonë faleminderit nëse atje njerëz në teren nuk ju ka përmirësu situata. Qa me bo me u përmirësu? Unë nuk mendoj bashkë si ti kretë, unë mendoj që me gjithat prapë se prapë ja u kemi po arin. Nga viti 2015 e tutje, është dhe të fishu numri i grave që kërkojnë trashëgimin e tyre dhe përonën. Kjo të regon vedisimin dhe kjo të regon guximin e grua që sot me kërku drejten e tyre. Pavarësisht barriera, pavarësisht problemeve, mendoj që është një trend pozitiv. Jo i kënaqshëm, e thash ato jo i kënaqshëm, mirë po është trend pozitiv. Dhe ne çfarë duhet bëjmë? Angazhimi jonë si institucione, si qeveri, du ta falenderoj shumë ambasadën amerikane, megjithatë angazhimi i qeverisë mendoj që do të jetë krucial në përmirësimin e pozitës së gruas rreth trashëgimisë. Dhe unë konsideroj objektive imja gjatë mandatit tim është përmirësimi i pozitës së gruas prej perspektivës time si ministri i drejtësisë. A mund të kërkojmë përkushtimin e juaj që keni me punu me ministrin e punës, me ministrin e punës për strehimoret, me qenë thjesht edhe të financume, se shumë për tyne duhet më mshelë. S'ka dyshim. Shumë për tyne dhe janë në mshelë strehimorin, faqin të breva. Qka ka mu bo me to? Të thonë, gratë, prapë se prapë këthejnë të dhunusi që është buri tyne, sepse strehimorit janë në mbyllë. Edhe ato nuk kanë ku me shku. Në kretë Kosovën funksionojnë vetëm 2 për tyne. A ka në plan? Unë thash, nuk jam minister i punës dhe unë kam e inicu. Në kohë unë do ta pa dyshim, jam antar i qeverisë dhe do ta inicoj si çështje në qeveri edhe për këtë do t'ja dëshmoj edhe në të ardhmen dhe unë besoj që do ta kemi një angazhim të përbashkët së bashku me kolegun tim antar qeverisë, pra në arritjen e plotësimit e kësaj objektive. Objektivi imi në kuadër të këtij mandati do të jetë fuqizimi i rolit të gruas kashi trashëgimisë dhe drejtës së saj. Okej. Ariet? One se për të si ministre mirëqenie se këto nuk po dona mja përzi kompetencat. Po. Për më nëndimu nëse premtove që keme qenë një minister që ka me mbrojt shumë drejtën e gruas, premtëm që ose udhëzëm qysh me i gjetë mënyrat punët gjykatës, mrena gjykatës, kur janë këto raste, mës me i majtë 7 vjetë mesatar, me i majtë 7 muj mesatarisht. Tjetër, po duhet dhe një pyetje me ta ba. Me siguri që jam të dalë prej kompetenca atyre, po më besoj që i ki informatën, ose veç këshillom të shme veprune mas një evoj, se nuk pritaj. Tregëm për gjyqtar t'il, kur marrin një vendim, edhe aj vendim është vendim shkelje thelbësore, 1+1 barabart me 3 ka thonë. Gjykata apelit i ka thonë kështu. Qfar masa mirën ndaj këtyne gjykatëve? Unë nuk po du mu hakmar, as nuk po du me nalë këto. A i gjykas në rastin kër u marrë vendimi për mu. I kum pas njerëz të, po mënoj, statusit tem, kër më ka thonë Ariet, na po tërhjekëm, kur ti me tanë këto investime, me tanë këtë punë që ke ba, tu ka këthy një vendim negativ, na nuk kemi që ka me kërku. Ka anvise, ligjet për anvise është shumë i mirë.
Unë jam e stërknaqe me ligjin. Tregom çka mundë me bë, ose qysh veproni ndaj aty në gjykatëve. Ato janë çështje disciplinore pastaj, Ku do na me të cilat deri sot ti shumë mirë e tha ju ke drejtu prokurorit disciplinor, i ke një gjitha instancat, s'ke marrë kur gjo fatkeqësisht. Jo, e kom pranu dietrën. S'ka ndërmarrë kur gjo në raport me gjyqtarë. Jo, nuk ka gjetë shkelje, ju ka do ai e ke me siguri që komisioni disciplinor, se po vjen keq po jam ndërprej, po du me nxan kohën. Ka thonë nuk kemi pa që ai u sill keq me ty, ai musumon më mrej gjykatësi. Po mendoj edhe veç ato nëse e kish bë diçka tjetër. Puna sinqerisht po them puna më e keqe në ministrit drejtësisë është mi komentu vendimet e gjyqtarit. Unë do të udhëzoj edhe unë do të angazhohem me ty bashkarisht që më implementu edhe me arrit me realizu qëllimin tën. Mirë po unë si ministri i drejtësisë në asnjë rrethon nuk ja lejoj vetes me komentu nëse është një vendim i drejtë ose është një vendim i padrejtë. Gjithmonë prej një vendimi t'il janë dy palë dhe njëna palë gjithmonë është e paknaqur. Edhe këshilli gjyqësor i kom shkrujt atë edhe në nuk shumë mirë. Është në këtë rast ne po ashtu mendimin e ambasadës amerikane kemi tashmë do të çështjen e përgjegjësisë disciplinore ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve edhe në raste të tilla po e rregullojmë me listë të veçantë. Është një praktikë shumë e mirë dhe unë besoj që tani tutje përgjegjësia, llogaridhënia edhe e gjyqtarëve edhe në raste të tilla do të jetë më e madhe dhe do të jetë më të kujdesshëm. Padyshim, unë ju ftoj si organizat, ju ftoj si organizat. Letrën, po kem ka shty ma shumë, se kom pa që dikush për lexoj ka letrat e mia. Pavarësisht që këtu ka thonë s'kom gjetë shkelje, sepse ai au sill mira keq, ai më thash më rrez guxan. Edhe diçka tjetër, jeta më edhe një pyetje, po, se po më çka kisha dash. Një minutë? Një minutë. Pak edhe pak me ty. Kështu, po më e diskutum çështjen e marrjes masave tjera edhe një gjë. Neni 199 i ligjit procedurës kontestimore thotë që brenda afatit 30 ditë duhet me kthy gjykata themelore, duhet më marrë me landën tënd që ka shembull për ma personale, kjo nuk po ndodh. Kjo është shkelja afatit, që do të gjykatet. Edhe jo nuk jem po. Kjo është shkelja afatit. Kjo ndodh, jo vetëm rast, kjo ndodh në shumë raste. Sidomos në gjykatën themelore të Prishtinës. Tash është gjykata më e ngarkuar dhe unë besoj që masat që i kemi ndërmarr, ne shpresojmë që do të arrijmë të përmbushim afatet tona në këtë rast gjykatat me stafin shtesë që do të angazhohet gjatë vitit 2018. Jeta dume me qenë se kemi ambasadorin këto, unë seriozisht njëna shumë e privilegjuar se i bie që ambasadori nuk është vetëm për demarkacione për gjëra shumë të ndaja, po mirët edhe me çështje mrena familjeve tona. Unë disa herë kom diskutu që na pe kemi problem pak me nda dhe megje mrena shtëpis, kështu që këtu peshoj që ambasadorin do ta kemi në mbështetje, po shpresoj që do të na mbështet për drejtën tonë. Mjetet, vlera që i përmeni ambasadori që derdhen në gjykat për rritjet kapaciteteve tjera, unë besoj se këta do të gjenë edhe mënyrën për mu siguru që këto mjete janë të shku në rrugë drejt edhe po zbatohen ato që këta pi kërkojnë për të mirën neve qytetarëve. Njëkohësisht, kërkoj edhe për juve jeta në emisione se fushatat e juve sinqerisht gjatë debate me kandidat kanë diku në për shumë shtëpia mu qelë tema. Faleminderit pe llogaresi dhurat komplimentin tonë për 8 mars, se juve për ju uroj 8 marsin, anës temet majt, anës temet djathtë, për falenderoj edhe një herë që keni ardhë me full debat që zakonisht është për gra me gra, që në këtë rast jeni të përkushtuar bile edhe me fjalë. Deri tash nuk ka qenë gjithmonë që as deklarativisht i kemi pas ministrat edhe ambasadorat për krah grave me 8 mars. Kjo nuk do me thonë shumë. Po që ka që kemi për ju sonte deri të jetën e ardhshme, vazhdoni me na shkru, po vazhdoni edhe mos me nënshkru, që tha Arjeta, mos me nënshkru gjithçka edhe vazhdoni me kërku drejtën e juj pronësore, burra, gra, kushdo që jeni, drejtën e juj pronësore me realizu, deri të jetën e ardhshme, natën e mirë për nesh.